Bashkimi Demokratik për Integrim përmes një konference për media ka shprehur kënaqësinë që korridori 8 dhe 10D po vazhdon të ndërtohet, pavarësisht që po realizohet nga një qeveri siç thon pa legitimitet etnik. Ish drejtori i ndërmarrjes publike rrugës shtetërore e ju Prustemi theksoi se qeveria tanishme deri dje e ka të kundërshtuar ashpër këtë projekt dhe kanë kërcënuar me anulimin e tij. Sot sipas tij e quajnë atë një projekt historik. Ky ndryshim qendrimi, Rustemi thot se tregon vlerën e pamuhueshme që korridori 8 përfason për zhvillimin e maqinisë së veriut dhe për përmirësimin e lidhjeve të saj me rajonin dhe Evropën. Politikat e Bashkimit Demokratik për Integrim kanë qenë gjithmonë në interes të qytetarëve dhe rezultatet e përditshme i bindin ata se akuzat dhe sulmet të drejtuara ndaj nesh nuk ishin asgjë tjetër përveç se përpjekje për të arritur në pushtet për mbështetje të vërtet. Për kundër kritikave, ne kërkojmë që ky projekt i rëndësishëm të realizohet me sukses. Të ndëruar, gjithashtu, Bashkimi Demokratik për Integrim apelon për ndërtimin e tunelit në aksin rrugor Kostojvar-Bojkoçan, duke e vlerësuar këtë si zgjidhjen më të përshtatshme për ndërtimin e korridorit. BDI kërkon që fondet e përcaktuara për këtë projekt të përdoren sipas planifikimit, pa asnjë pengesë apo vonesë të panevojshme. Eju Prustemi tha se ky projekt mban vulin e BDI-s, duke shtuar se gjithashtu mban vulin e angazhimit të tyre për të mirën e përbashkët dhe të armën më të mirë të maqinisë së veriut.